Da ju përshëndes, mirë se erdhe, takohemi së bashku në pas ditën të ejtë, cila vjen gjithë të fundjavë në ekranin e televizionit Rozafa. Në këtë pundat kemi vendosur pikërisht që të, um, një farë mënyrë një e në thimit mërëmi pak me politikë dhe e, sigurisht duke ndje kur i vetëm zhvillimit të fundit që pëndodhen kryesisht në qytetin e shkodrës aty ku na interesonat dhe më shumë, por edhe në hapsirën e Shqipëris dhe për zhvillimit më të fundit duke u fokusuar tek kënjë ndër në gjaret kam përshtypjen që në ditit vjuës se do tjetë më kauza më rëndësishme dhe ajo e cila do të zoj datën të të, të mëllit shkurt. Për këto, por sigurisht edhe për tjera, unë kam të tëftuar kryetarin e partijës demokratike dhe ga shkodër, Zotin Ramiz Gjobaj, për shëndetje dhe mirë serde. Për shëndetje, falem për shpëftes. Unë falem në shumë, fakt që e, jenë në studion e pazitës, jo vetëm për për bërë, edhe dhe njëherë një rezime të atyre që farë po kalonë vëndi dhe sigurisht të rajoni shkodër, si me i prekshmi, por në bëgjitha edhe për të folur për e, organizimit të fundit, kërësia demokratike për e disa javësh, tashmë e lethimi këndin dhezur motorët si në statusin e, e në prak të njësis e fushatës, por edhe nga në tjetër në disa zhvillime që do jenë të afert, apo jo? Po, është të vërtet, jemi në vitin 2017, të kryojt ideja me situatën që pokalojmë jo për para 2017, por edhe këto dit, kryojt ideja si kur jemi në vitin 97. Po të marrësh, parasysh në gjarjet era në atë njëmë pas njëshme që përnollin, me të vërtet të kryojt një dhejë tijedhe. Përasje, grabitje, drogë, përdunime, dhe këto nuk janë të sporadike, po kullon shpërdame në gjithë teritorin e rublikës, dhe janë të pothuise të gjithë do të diqme, të kryojt një përshtypje tijedhe. Këj eshtë nuk kemi në 97-ën, në vetëm për faktin që njerëzit nuk kanë marrë dhe nuk kanë armë që me dalë për rrugë, me dalë me demonstrua, se përsa i përket rendit sigurisë që për cilët të ditë këtë përshtypjet le. Në këtë situatë kryume, partijet e monatike është në momentin matë përshtachem për fillimin e një proteset fuqishme. Nuk është vetëm situata këtyre ditëve, po është situata e tre vjetë e gjysë, katër vjetë, që e ka imponu një ditë shkatë tjilë, situatë na problematike ka ka kohë që mund nge, mund mos ketë ndodhur dhe nuk besoj që ka vend në rajon me kaq probleme sa po kalon në anën. ë Po thuj se gjithë shtresa sociale po kalojnë traumë, jo vetëm ekonomike, por e, traumë psikologjike me problemet që se cila familje i ka pregë ndërë dhe. Problemi është që e, nuk e, shteti, qeveria, nuk pojle vetë me halet e tyre që kanë, halet e përdishme, por po ashtë të në të përdit. Me diferencimin që banë në përse i takon edhe politikës taksimit, politikës fiskale, me politikën në ndryshme që banë përse i përket të përket të taksave, tatimeve, të energjisë elektrike, dhe me radhë, der edhe punësimit apo të heqes nga puna. Se do mos shkodra në fakt ka qënë e prej, kur gjatë këtyre muaj dhe kërësisht në mbi faturimet? Në janar, për logaritë të muajt dhe tor, por pak kishtë edhe në nori, mbi faturimet ka përcyrë në gjdo kufi, po mbi faturuan përthuj se 100%, der edhe në 200%, ka pas biznese të vogla që ju kanë shkodhe me 900 mi të vjetra, me një milion e gjithës të vjetra familjarë që vazhdimisht shkan shpenzur dhe në 30.000-40.000 mi lek, ju ka shku 70-80-100.000 10, mi lek. Dhe po i qënë njerëzit drejt, jo, jo drejt mjerimit, po e po, po i qënë drejt humjes totalet shpresës. Dhe kjo, pra gjithë kjo situatë, gjarët e funi si thash që në grabitja e milion euro në mes ditës, ose si që thash edhe në nuk e di e të në takimin me kryesin e partizë demokratike, mm -hmm. nuk e di është grabitje apo dorëzim vetë i, i qeverisë të atyre legve, e, e ka që situatën në, në një gjeni tjithë që nga momentin në moment e, mund të shpërthej, mund të shpërthej në kuptimin social, jo, në kuptimin në revolucionar, dhe unë kam shumë besim që me 18 dhe shpërthej, me datën 18, Tirana do mbushet me qindra mira, mira protestuës. Jo vetëm nga Tirana, por nga të gjitha qarqet e Shqipëris. Nga Shkodra, jam i binu që pjesë mara dhe jetë e jashtë zakoqme, pjesë mara dhe jetë shume madhe, sepse Shkodran kanë diçka plus për të protestuar kundër kësaj qeverie. Nuk mundet as Shkodra, nuk mundet as Tirana, as Lejja, asë Durësit, Vlora, Gjirokastra, Meral, nuk mund të prenoj që të shkoj në zjedhje me këtë qeveri. Nuk kemi si të prenojmë kur për ditë po dzirë kriminel nga burgu dhe aty kriminel po ju dërzon drejtimin e fushat të arshme elektorale. Jemi dëshmitar të dzirë nga burgu me dërhyrjen e krytarit bashkis direkte dhe indirekte të kryministrit të dzirës së berishës së durësit nga burgu. Apo, i qëtë si krytari i bashkis kavajes i njofu për trafik droge dhe trafik femrash, hiqet nga e, kryetari bashkisë dhe kryetari partijës socialiste e njëkësish kryeministri i venit, i le dëtyrë që drejtoj fushatën ka vajë dhe qënë pikrish një minister, mini, nër ministrat ma transishtë në kabinetit i ti, ministrën e financave që ta prezentoj si batke, të prezentoj atës i deputet. Përse bat kjo, për cilë poblet shqiptar një mesaj që ju votoni si doni, bani si doni, unë dojnë mëroj, unë dojnë marë. Në të kushtë të ne nuk mund të pranojnë, nuk mund të razikojmë që të shkojmë në zjedhe me këtë kryeministër. Pra naj ne, ne fillojmë protestën me datër të mëjtë, pikër ishtë me këtë qëllim, që mos të japim mundësi e, dyshës rama meta që të mbajnë edhe 4 vjetë pëngë Shqiprinë të mbajnë edhe 4 vjetë pëngë Shqiptare. Ka qënë data të të mëjtë shkurtë, ndo një data tila për këthet, le themi në një... E, kujtim caktuar në një në një moment caktuar nisja këtyre fushatave, pasi ndoshta ka patur edhe për atyre që kanë thënë pse si nuk është lënë me, me datën 20 shkurt apo po ha. jo rastisht është lënë me datën 18 shkurt. Besoj gjithë shqiptarët e kujtoj që me 18 shkurt vitin 91 studentat u futën në grevën e Uris, e greve e cila zgjati me 18 në nënmoj në në dhe pastaj me datën 20 u ngrit në kam i gjithë popullit të Tiranës dhe vërshën drejt sheshit duke shdukur simbolin e komunizmi, duke marë zvarë për mendore në diktatorit, janë pamje të cilat janë rënjohës kujtesën e gjithdo shqiptari. Êshtë zhjetë pikërishë kjo të ditë simbolike, greve aurisë, dhe unë kam besim që të njajtë në rezultat do arrijet, do arrim në shpore e një në diktatorit, sigurisht pa tërhesjes varë, jam i binën që a do e guptoj që koha ati ka përfonua dhe dojapi do, do rejtë. Më kujtoni pjesën e kësaj datë dhe në fokus të rini, në fakt të dhe kërëtari Partisë Demokratike Zotit Basha, gjatë gjithë kohës në fokus të thjerive të ti ka qënë rinia. Do të thotë kjo që, le themi po, po fillon që të japë më shumë rëndësia, do të ndjenë të më njenuar në doshta eksponent të hershëm apo pjesa kërësore e hershëm e Partisë Demokratike? Basha është një lideri rinë në moshë dhe në mentalitet mm -hmm. dhe aje ka këtu shumë njërë që e ardhë një këti vendit përmërësisht nga disa që mundon të bajnë peng, i takon pikër i shtërinis, e cila duhet dhe do të marrë pjesë aktive në jetën politike këti vendit dhe do të marrë frenat shumë shpejt shpejndor, frenat e politikës dhe të pushtetit. Unë them që basha me në pikpamjën time, në personale them që basha ka prejkë themërën e akilit aty, aty ku duhet të vazhdoj dhe të godasë, pikërisht të rinin, sepse në fund të funit, kësaj shtrese sociale du t'ju beso ardhënja, sepse vinë me një mentalitet tjetër, në dryshen nga dherë me sot një politik, sigurisht me, me probleme, një politik e, i oralë herë bizantin arkaike, dhem që nuk bëhat me fjalë, bëhat në rëshimi, bëhat pikërisht me këtë shtresë. Dhe pranej, partitë e mërëtike është hapë, si në qenë në bazë, janë, janë afrua shumë tri dhe është dera hapër dhe shumë, shumë për shumë tjere. Qoftë se e keni vore, këto ditë bashka po merë takim, takime ndryshme, qoftë me komunitete, qoftë me komunitete ndryshme, biznese qoftë edhe mërinin, dhe vazhdojnë të këmgullë në takime mërinin. Një takim tjilë do e ketë, qoftë me biznesin, në shkodër, apo dhe me në me datën 15, ditën e mërkur, në orën 12, ta kemi bizneset besoj dhe jetë në tikun të peskaci të kë sahati, dhe pastaj e, do ketë takim edhe me rinin dhe do përcjedhë mesaj qofë për shkodrën dhe, dhe për gjithë rubliken mi do dë e pjesmarjes me datën 18 përveshtirëve. Me të mbaqë për në tira. Sigurisht që në fat një një kaos dhe gjëndin social-ekonomikët cilin përkaluan vëndi, por e, protesta e të të mëdhjet shkurtit, Ka një kaos kryesor apo një fokus kryesor pjesëmarrës së protestuesit, di çfarë do të ndodha ditë? Me këtë pyetje i referohem edhe faktit që në protestën e 8 dhjetorit të, të një viti e, më parë u deklarua si një protestë që, që, do të rënjos apo do të shom qeverinë, përfundoi duke shëmbur disa bunkere. Ideja është në 18 shkurt, janë qartë qytetarët të cilët nisën drejt sheshit se çfarë do të ndodhë. Vendimi i kryesis Parti Demokratike dhe i kryetarajt Basha është që ne si Parti Demokratike, ne si e djallë do futemi në zjedhjet e arshme pa tjetër. Ne nuk i braktisim zjedhjet, sepse të braktisim zjedhjet është të braktisish pozicion e luftimit dhe të lesh fusht lirë kundën që të bëjnë që fardoj. Ne do jemi zjedhje, por asu që si që është të marrë venimi që të jemi zjedhje, është të marrë edhe venimi që nuk ka zjedhje me edhe ramen Me datën të, të mlet, Do fillon protestat dhe unë kam shumë besim që është fillimi në qofë se ajë do e zjasi, duke mos zlanë do reshën e tina, vetëm do e zjasi protestat. Uh -huh. A, do t'jene të vazhdueshme do të thotë kjo këto protestat? Unë kam tjene? besim që po, unë kam besim që me të tëtë majtë është, është fillimi protestat. Uh -huh. Do përdoren të gjitha mjetët demokratike, nuk do këtë protesta si që din të organizojnë të majtët, protestat t'ip një, 21 janarit protestat do jenë demokratike. Ne kemi ardhë vazhdimisht në pushtet me dëgishtë dhe jemi i vinun që po me dëgishtë do vim. Dhe me dhe në jemi pajsonë, ne respektojmë dhe njojmë votin e lirë dhe vetëm në përmjët votës lirë do vim pushtet. Uh, të dashurmeq, kemi përgur vetëm fazën e parë të, të kësaj pontate, kemi folur uh, për protestën e të të shkurti dhe organizimin që po bënë Partia Demokratike dhe ka shkodur. Në këto momente të doja të kishim një shput jetë shkurt të republizitare, do të rikëthemi sërish, sepse duke lënë le themi në një paus protesten, kemi që është të tjera të të rëndësishme për diskutuar, si që është politika të vëndore, zhvillimin që ka shkodur, dhe mbitë që gjitha jemi në prak të fushatës elektorale. Restorant Hylli Dritës. Ajo çfarë keni kërkuar? Me kuzhinë tradicionale, ku spikasin furgesat e zonës. Mishiqecit, çinxhi, gici, pula, rosa dhe lepur i egër në sezonin e tij. Në momentet të më të rëndësishme, Hylli Dritës është të zgjidhja. Dasma, fejesa, e shdo gëzim tjetër familjar, merë një tjetër dimension në restorant Hylli Dritës. Sala Dasmave me kapacitet 350 persona. Restorant Hylli Dritës, shërbim profesional dhe cilësor. Hylli Dritës, zgjedhja më dhe mirë. Hylli Dritës, në shdërast të veçant a fërjushë. Në disën e të dashuruarve, me datë 14 shkurt, të tëftuar special nga ulqini, vjen me grupin e ti, Ismet Aloshi Band, gjithashtu të tëftuar këngëtarët Arben Pacani, Adelina Marko, atmosferë festive dhe detaje vetëm për ditën e të dashuruarve, qmimi për bilet vetëm 6.000 lekë qifti, me të gjitha të përfshira në menu. Gëzuar ditën e të dashuruarve, Me 14 shkurt nga hylli i dritës. Për prenotim mund të na kontaktoni në numrat tangent të celularit 068 60 27 001 ose në numrin 069 86 57 614. kemi këthyrë sërish në studio dhe e, e thashtë dhe me herët e si cika pak kretar që e, për të lënë pak të më njanuar protestën e cila do jetë me të të mëdhjesht shkort. Në fakt nëse nuk jemi as pak të knachur partijet demokratike nga qeverisia e, e majtë nga dyshja Ramameta, e, por në shkodër qeverisimi i lëthemi nga edhjata. e djatëta. Si e shini gjatë këtyre përbën përthuajse dy vite qeverisien e djatë të pështetit lokalë? Uh, duke falenderuash dhe njëherë, për qërë i zërasin, falenderoj të gjitha ta që besuan votën e ty në partizë dëngëratike, kandidates të partizë dëngëratike, që sot është kërëtare bashkis, unë uh, mund të them një diqka që në, nuk është, për këllë vërtetës, nuk është momenti me i mirë për uh, këtë kërëtare bashkije, uh, këj mandat për shkak të pengesat të shumë lojshme, që i afrohen, qoftë pengesa objektive, qoftë subjektive, që i kryohen edhe nga pushtetit qëndrorë. Uh -huh. Cilat janë pengesat e, objektive? Në rrallë parë është një ndarje e pa drejt e, e, hartës administrative, një ndarje që ka bashkua në mënyrë artificiale, si thush, e, zona, komunitete me ndryshime, jo vetëm në zhvillim, po e po, po edhe në mentalitetë, gjatë që e ka bërë shumë të vështirë kontrolin e e territorit si që duhet të, si që duhet të ketë në kontrol një administrator bashkjak. Pastaj vinë edhe pengesat të kryura nga qeveria dhe, dhe qeveria qendrore kryeministri Masak nga kryeministri Rama dhe ministrat e ti, në e në dishmitar e në dishmitar të i kemi pa me sy dhe një gjumë e vesh mënyrën e komunikimit të kryeministrit, që nuk ka hezituar të shprehet edhe në Shkodër, por shprehet në parlament që unë nuk çoj uh, fondën Shkodër. Realisht ai gjen gjë një arsye tjetër që nuk di ka Shkodra, nuk pas ka Shkodra as intelektual, nuk pas ka një administratë kualifikuar për për gjoja projektet e famshme, por pas ka një X uh, bashkime 5000 banorë, ndihom, i që pas ka më cilësore ato projekte. Të kjo është një dënim politik që i banë shkodrës, është një hakmarë politike që i banë shkodrës, që nuk e ka votuë, sa ta e dim, ishë një shpresat maja, qoftë uh, rama, qoftë meta që do mërshë në shkodrën. Kishë një shpresat maja që do e gjunjëzosin shkodrën, me nëshin që aksidenti 2018 do përsëritej, more një mësim që shkodra metet shpirë dhe lirë, shpirë demokratë nuk mund të imponohesh, dhe kam shumë besim që njajti mësim bile për kundra zi pak ma i thellë, do përseritet edhe me të dhme që shumë zilë arshme. Mm -hmm. Pra ne kjo e ka pak të vështirë të arrijë në atë rezultate që pret qytetari shkodrant, pret opinion publik, pret edhe jo vetë. Mm -hmm. Përveç këtyre fondove të cilën fakt kanë qënë të munguar atë pak të në kryesisht një vit më parë, por edhe në 2017 nuk është se ka një ndonjë luhatje të madhe. Ë në lëthimin e krahat në anën tjetër është Partia e Demokratike e kënaqur me mënyrën se si po çvoriset pushteti po lokal dhe më saktë lëthimi mes Partisë Demokratike dhe dhe kryebashkiakës ka një marrëdhënie korrekte. Marrëdhëniet janë totalisht korrekte. Marrëdhëniet janë korrekte tregon vetë rezultati ë i bashkëpunimit çdo projekt vendim që Administrata bashkis ka pareqit në shilë, e kam shtetë partijet Demokratike dhe e diatën për të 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 qështësi. Të. që kemi përse i bajmë shumë komendë kësaj kune se rezultatet rezultat të rëgojnë vetë. Sigurisht ne do këshim dashtë, dhe kishim, dasht, të kishim e, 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 investime më të muaje që të ishin më të dukshme që atë vizionin e joftë të administratet e bashkis, kërëtarës, po dhe partijet e të arrisin të tashpadosim sa më parë. Me gjithë atë e ka një diçka kur venosesh në resht, eh. kur ven, ose masak në kolon, kur jepet komanda më rëpa këtheu, a i që është i fundit ka për dali pari. Ne si shkodrejme të fundit me investime, Por, ta po do jepet komanda nga sëvrani popullu me tëtë me tjeshorë, ishtë zëgurë që do dalim pareth. Uhum, më ndova, që e kishë kontekst tjetër. Um, për shkakt të mungesës uh, budgetit, politikave tjere tjere është shumë dukshme, e dukshme në fakt pjesa investimeve cilë është munguar, kjo ndoshtë ka sjallë disa paknesi uh, në në qytet. Uh, më që kjo qeverisi lokale për përhirë gjithë këtyre peripetsive do t'u jape pluse apo minuse për balë elektoratit, sepse jemi në prak edhe të fushatës? Në që se do ishim në kushtë barabarta me gjitha bashkite tjera, sidomos bashkite socialiste, Uh, unë dhe me këtë nivel investime që ka, sigurisht që do në jetë e një minus. Por uh, njërës janë politikë, e kuptojnë shumë mirë, dhe mënyrën se si po të qeverisë uh, uh, mazharansa, diferencen që po banë, edhe vetë socialistët e thjeshtë e kuptojnë që për uh, kërëminisën e dirama, edhe për Ilir metën, si bashkëpëntorë në uh, këtë njërë qeverisje, e kuptojnë që nuk kanë gjenë të në vlerë dhe vetë socialistët. Kanë të në vlerë si një socialist shkodër, si një socialist në durës, apo në Fierë, apo në Elbasan. E, po të marim, vetëm të shikoj e, fondin e, nga fondin e akordume nga fondi shqiptar e, i zhvillimit, shojmë që diferenca është një me 20, një me 30, ka dhe një me 50, që një banor në shkodër, përfiton në krasi me një banor në në, në dhe qytetet e tjera. Mm -hmm. Tash edhe njëherë jemi në prakt fushatës elektorale, por në fakt e, a është të gashë partia demokratike, e, flasim konkretisht për përpër degën shkodër, i ka njësë vërtit, motoret e saj, e, strukturat, le themi, po ngrinë në kom, pas, pas e, një përjullë dhe pushimi? Strukturat janë janë kam, kërësia partizë demokratike, po thuji se nga një mbledhje në muaj që kemi me statut dhe e, umblidhëm një herë muaj, të ashtë kemi të pak të një herë një që lidhe strukturat e partiz, dhe, kryesia partiz demokratike, po kështu e, grup seksionet, seksionet ka fillu procesi i propozimit të kandidaturave për kandidat për në kuvenin Shqipëris, e, fillu me takimet me protestat, ka fillua edhe një farë një farë sëntajji partijak, sëntajji politik, dhe jemi vazhdimisht në aktivitet. Unë them që si kur zilët, si jenë me tëtë me ne sot jemi gati. Mm -hmm, si partijë dhe mërëtik e shkodrës. Si kur me tëtë me të marës, ne jemi gati, që sot dëmë. E, për mëndë dhe pak që e, e propozimive për kandidatura, ka një datë kur partijet demokratike të pakten për pjesën e kryesis apo për pjesën e strukturës e brëndshme do t'i bëj të, të ditura? Po, oh, propozimet vazhdojnë, janë drejtë për funimit, <coughs> propozimet në përseksione, dherë me datën 14, kërët e kanë e, si e për t'i dërzuar për në kresis, do mblidhët kërësia, dherë me të 15 e kemi e, si e fatë për të i dorëzuan qenër, me gjitha dhe do mënojme të jarëmi vetës pak ko, në 7-2-3 ditë, sa të përfënojme edhe problemin e fillimin e protesës, uh -huh. se protesat së besoj që do përfënoj, dhe do, do i dorëgojnë qenër, sigurisht do ketë një rishikim të gjitha propozimin, që të përsojnë gjitha kushës i mas uzimit të kryesisë, Uh, ku si pasulzimit kandidatet uh, duhet t'je njërë në rralët parë uh, njërës me integritet moral dhe profesional që gëzojnë uh, simpatit dhe mështetjen e komunitetit ku ta jetojnë, ketë edhe një shpërndarje geografike dhe mundon të rruhen gjitha raporte. Balancat. Që, mm -hmm. Balancat. Kretari Partisë kreatike në, në qëndër, një ndër pikat kryesore që ka përmëndur, ka qënë edhe që, që uh, propozimit për kandidaturat mos kena si lidhime me, me, me komunizmin është një pjesë e rëndësishme e cila hap ndoshta edhe një faqe të re për Partinë Demokratike. Ka 25 vjet që politika shqiptare nuk pushon duke bërë pjesë një anë Të gjithë janë kundër të gjitha. Ë do ishte gjë më e mirë se si që kjo gjë të bëhej jo vetëm në tek Partia Demokratike, jo vetëm djatha, as në gjithë spektrin politik. Është gjë më e mirë që mos ketë mundësi pastaj askush të hedh baltë mbi tjetrin. E, nuk e di sa mund të jeni në djeni, po besoj që është bëjë ditur në mediatikis dhe mediatikisht dhe besoj mund të keni marrë djeni, që pranë partijës demokratike, është grit një komision për verifikimin e integritetit të figurave të gjithë atyre kandidatve që pretendohet të jenë kandidat për deput në sesion jashëm parlamentar. Kryetari këti komisioni, e, jo pa qëllim, është zjedhë një person me njifet për integritetin e ti të lartë moral. Zoti Kosova, Halim Kosova, ka dhe disa bashkëntorë, dhe ata që janë të lidhër me periullën e komunizit një mënyra një tjetër, besoj që e, presoj që tjetë sa matë pak, dhe besoj që nuk do kënë pretendime që të jenë kandidat jen mundshëm. Në lista. E, jeni kryetari Partisë Demokratike dhe ka Shkodër dhe sigurisht kam përshtypjen që në mundin tuaj është një loj skice, një loj harte, kush më kush nuk më kush mund tjetë pjesë propozim, tjet, e propozimi, kush nuk mund tjetë, sepse është një loj le themi si një familje, ku kryetari saj një mirë të të gjithë elementet të përbërës të kësaj familje. Dëtyra e, e kryetarit Partisë Demokratike të Shkodërës dhe gjithë do dhe gë drejtoj partijin mes mledheve të dy mledheve të kërësis. Uh -huh. Dhe jetë kërësia ajo që do baj përzidhen seleksionimin, por unë jam i binun që përzidha do jetë të vështirë, seleksionimi do jetë shumë i vështirë dhe nga shkodra mund dalin me dhjetra e dhjetra kandidat, sepse shkodra ka një pasori, partijet e mërdi në shkodra, ka një pasori i resursës njërzore të pa diskutushme dhe pretendimet do janë, janë të jenë të shumëta, por ne nuk do të gjithë ata që do plësojnë kriteret, do dërgohen me së bashkë me civil dhe relacion për katës, pra në kryesisë partizë demokratike, dhe aja është kryesia partizë demokratike të anë a i qëvenos, ne thjesht i përcjelis. Thjesht jemi menagjusës e ndërmjes në nërmjet propozusit, antare thjesht dhe kryesisë partizë demokratike të Shqipëris. Të Shqipëris. Uh, Mëndoni, uh, kjo është Pa tjetër që një pyetje subjektive, një pyetje direkte, por do tjeni në lisat e... Sigurisht, në lisat e propozimeve nuk ka dushimi që do tjetë, por me doni që do tjeni në lisat e kandidaturave? Nuk pesej që mund të shkojnë në drejt fitore një ushtëri pa general në saj, komandojnë do tjenë në krytë. Kështë që është, le themin, një farë më njure që shtetë dhe vëzdoshme, jo vetëm vë që... Gjdo, gjdo politikanë rajonalë, që pretendon për bërë politikë politik gjan kryesore që aspiron edhe e kërkon është që të jetë kandidat për atje ku bëhet politika e madhe. Kënë fakt, jo vëtëm që përbën lajmë, por është të rëthishëm, e nga nga tjetër, e, një pjesë, ose le themi një regull, e, i partiz demokratike apo i kryetarit basha, është që 30% të jenë nga pjesa e, e rinisë. Jemi një rini shkodranet tjilë të përgatitur që tjenë në listat e, e kandidaturave? Unë në uh, fatë për shkak uh, të aktiviteteve dhe për shkak të uh, që forumën i nori shkodrës është gjithmonë aktiv, uh, unë një shumë për e tynë dhe jam i birun që, që e basha do thoshte që uh, të njëmat kandidatet dojman nga forumën i nori, jam shumë i binën që do në, jo vetëm që do kishtë e mjaftushëm për qarkën e shkodrës, po do i jefshin kandidat edhe për qarqët tjera. Kemi vajzë edhe djemë të mregulloshën, të jeshtë zakonshën. Zotë i qoba, sigurisht që medaljen e listave, lethemi me publikimin e emrave, është krejt normale që të ndodhë që të kemi knesësi dhe pak knasi, sepse gjitha të cilët pretendojnë tjenë nuk mund tjenë, sepse e, antarësia dhe kryesia apo kontribusit i partijës demokratike janë shumë dhe numër, por e, me ndoni që pjesa e, e kandidaturave do tjetë e tjilë e aftë që të mbledhe dhe pjesën tjetër që kjo loj pak knesësit mos ndikoj le themi në mbarvajti në fushatës apo në, në afrimin e, e antarësimeve të tjera? E, jo, Në Nësi në nuk kemi pas paknajsi nga individ që pretendonin për uh, zidhët e kalorë vendore për kretarë bashkijes, kemi pas individ paknajsër, sigurisht që kemi pas. Sigurisht që do ketë edhe këta. Êshtë uh, masë normale, por... Por këtu uh, hape dhe jam, rejti, jam, jam, dhe i ti, Jam i binën që si që ditën të pak najshtë, ka përcenë paknajsit, kandidatët që kishim shumë fakt, shumë... Uh, të mirë qoftë me shku qoftë femna, kandidat mund për kryetarë bashkije, si që ditën të të kalojnë ato pak najsi dhe tjenë kryet fushatës, para një vitë e gjysë, e njëta kam besim e njëjë të gjatë do dhe për zjedhet parlamentare. Sëpse kjo ka të dhe gjatë viteve. Ne duhet, duhet dhe dhe të të kalojnë pak personale. Të gjithë, sigurisht që nuk uh, mund të futen lista. Por, është shumë rëndësishme që kryesia e Partisë Demokratike marrë një vendim që listat të jetë shumë përfaqësuese në mënyrë të tillë që pak nasi të jetë sa vogla. Në ndryshim nga uh, zgjedhjet e kaluara parlamentare, sigurisht që e, uh, një ndër figurat paktën deri uh, disa kohë më përpara kryesore të Shkodrës, duke qenë se shihet për ikosh e larguar, mund të themi edhe që është më njohur nga Shkodra. E mund themi që është larguar zonja të pali nga, nga lista kandidaturave për shkodur? Zonja të pali është, është shumë aktive në politikë, në kjo e ke vore, sigurisht edhe dy deputetit të tjerë të shkodrës, cilë të i përshines, kanë qenë shumë aktive, por dhe zonja të pali shumë aktive dhe ka vler saj, pa diskutuashme, që për partijin demokratike, për spërkët, spektrën e djallë dhe për parlamentarizmin për gjësi, do jetë kërësia partijës e mëgratikë e Shqipërisë ajo që do venosë. Qoftë për mua që shprejë dëshirën dhe, dhe më thonë, menoj që jam dhe duhet jem, të jemë, në listë që ofë për zojnë të pali, apo gjdoj e mërë tjetër që nuk mund të i baj reklamës të të këto për arsyhet e tërmetjes. <laughs> <laughs> po, jeni lakuar në fakt edhe në bedja, kjo gjë nuk është e mbetet le themi në kuadrë të bisejtë dhe të kafeneve për, për ato hatër mbetjet mes jush dhe të palet. Vjo në tjetë e tjilë një mardhënje e ngrirë? Jo, në mardhënje nuk janë në ngrirë, nuk janë asë shkrirë, mardhënje janë komplet normale, nuk e di se sa mund t'i shdjeni, po për zidhët e kaluara, vendore, kemi punur së pashkë, unë si kërëtave partije, ajo si deputete, ka lanë kontributin e vetë, ajë sa ka mujtë dhe unë, ajë sa ka mujtë dhe, dhe bashku me të gjithë të antarë dhe tjerë partisë, arritim atë rezultat për cilën me thanë drejtën, dhe thëmë pa modesti, e, jam krenar. Jam krenar se u arrit një rezultat në një kohë kur të gjitha mediat dëshonin, jo vetëm në rezultatë lartë, po dëshonin edhe në fitorin e pëdës, për shkak se sa po kishim dal nga zilë e kishte shumë arsye, por Partijet e Mërëtikë e Shkodrës ka të reguar që në momente kyqe dhe bashko. uh -huh. uh, të bashkohet. Nëse, le themi, zonjët të palë dhe të jetë afre elektoratit në Shkodrë, dhe të vionit bashkëpunonin në këtë mënyrë për të patur në përfaqësim sa më të lartë listave, Normale. është një pytje dhe më thanë që s'ka nevoj për përgjitje. <laughs> do t'jeni. Ja. Uh, nga nga tjetër, um, sigurisht nëse në, në zedjet vëndore, lobimi bët për një person saktuar, për një kretarë bashkjet, është me lisat janë t'hapëra dhe rejthi vion zgjerohet. Kini një ide në mundin t'uaj se si sa deputet do t'jeni nga qarku shkodur në lis, në parlament, profesuës partijës demokratike? <laughs> duke pas parasysh uh, votën për kandidat në zjedhë dhe kalorë, zjedhë vendore, uh, si mas një për logaritje, në bame, me këtë rezultat që ka rritë shkodra dhe vadejsi, uh, duke rritë për të njëjtë në rezultat negativ që ka në rritë puga dhe fusharësi, mi afton vetë të mëndësia e madhe, nga 2.000 vota, 3.000 vota që kemi dalë gjithmonë, plus 4.000 kemi dalë, këtë minus. më jaftënë malësia malë të administrojët votët dhe të ndjerët 0-0, partizë dhe mërëtik e të shkodrës i duhet të riparojë vetëm 1.250 vota për të marë 7. Të. Pra, unë kam bini që, kam bini e, e letë, sigurisht, që ja, azeo e mirë, nuk është e letë, e letë zdojët, por kam bini që ne do marim 7 depotet nga një mlajtë që ka, kargu i Shkodrës. E them edhe një herë që do jetë e vështirë, jo për ditë e marrë. të kuptohemi ë me alat e djathtë të cilët unë i vlerësoj jashtë zakonisht shumë, kanë qenë një, një mes shumë e madhe në zgjedhjet e kaluara dhe kanë binin që edhe këtë radhë do jetë një mes shumë e madhe në arritjen e fitores, jo vetëm Shkodër, por e, në gjithë Shqipërinë. Okay, koalicioni, yeah. siç më falni në provë, oh. Okay. koalicioni po zgjerohet deri tash ë zoti Basha ka firmosur me 23, partijë të djahta, pritet edhe 13, 14, 15 tjera që do i bashkohen i koalicijat të fëqish. Mm -hmm. Në gjukimin të uaj, cilin nga alatët të shklin me depotet në qartën um, mm -hmm. e shkodrës? Në një fjas, u të rrëdhvaj, era në lakna. Por, unë të them që do luftoj për të marrë deputet, alatët, por, sigurisht, ndeshja do tjetë të rrëdhvaj, do jetë të drejt, pa hile, por në fundë, 7 deputet do i marri Parti Demokratike. Parti Demokratike apo me koalicion, që se jemi? Sigurisht Parti Demokratike, por al, me votat e atyne. Unë nuk menoj që do mundet në një, sepse dë, që mos ka bojnë, duhet të i referohë në historisë. Të i referohë në historisë të pesveqare. Të mm -hmm. fështirë, sot për sot që një alat, të arritë marrë një deputet. Me gjitha të që nuk në ollë. Në në zhjetet 2013-es, Partia Republikane di që ka qënë shumë afrë, por në basë disa kontestimeve, sigurisht që deputeti, le themi, i takoj partijës demokratike. Më që për logaritja, po pjesa e kësaj loje që ju e që një ferë, do të për hapsirë sërish partijës demokratike një farë mënyre që t'abozoj, e themi në kuptimin e mirë fillë të fjales me me, me këto alatë, që votat të përdorën dhe në atë pikë të shkojnë për partinë demokratike? Nuk kanë qenë pjesë e administrimit të votave në 2013-ën për jëtë vërtetës të rezervohem që të baj një komend. Por, si pjesë kërësore e administrimit të votës në zidët lokale, në 2015-ën, të siguroj që e një e të gjanë, si që dodi në, në 2015-ën, që asë një aleat nuk pati pretendime për votën e ti, E njëjët gjatë do nëllë dhe në zidhët e arshme parlamentare në qërëshor, vota do administruat në të atyre që se cili do marë hakon. Por, ama, asë një vot e partijës demokratike nuk do lejot të shkojt e, e alatet. Ne do bëjmë fushat e në bashk, do e në krahu i djathë i partijës demokratike, por se cili si mas kapacitetet dhe rëpa. Uh, sigurisht që tashmë ka vjuar një fazë shumë rëndësishme dhe gjithë shka le themi ndikon në, në rezultatin e votës. E, I druhe një faktit që, që koalicioni i majtë është në pushtet dhe mund të ketë lethemi themi edhe manipulimit votës edhe një pjesë shumë rëndësishme është ajo e votës elektronike për cilën partijet demokratike po vion që të lufton. Që të luftoje, e shini lethemi të pjesë? Në, në qëse komisioni reformës zjelore E, propozën dhe e, parlamenti Shqiptarë minë atan votimin, numërimin, votimin administrimi dhe numërimin elektronik, atëhera të thëmës qësot nga kjo studio që në euro ardhin në kushtet. Tëpse jemi bidhën që kjo popull nuk i voton. kjo popull është mërzit, është mërzit masa, dhe në atë masë sa nuk po dorën dot dhe po marrin, vazhdojnë, me gjithë janë, janë mëllë pranimi e, i, i emigrantëve ekonomikë, janë mëllë kufitë, dhe vazhdojnë njërës i ikin për ditë e për ditë vetëm që nuk dorojnë ma në këtë vend. E, sigurisht që e, do ketë probleme, si që patë në zhjetë kalume, por e, me një organizim të mirë, e, do dim të i administrojmë, ne patëm një shumë mirë që e, patëm probleme në gjatë zhjetë dhe kalume, dhe dhe në përderin e arve, të kërcnimeve, i jeni ju televizion që nga keni ndjek hap pas hapi edhe ju falenderoj të karta e falso konkretisht u kapën duke me vutu me karta e falso e tjerë por sa do sa do që të munohem të munohem të me kësovoj manipulimesh me rezultati prap do jetë pozitiv për ne Nga uh -huh. nga tjetër, një pjesë e rëndësishme e drejtoriva, apo pakte në administratës, Ka vjuar që të ketë um, ankesat të tyre, flestu për kretarin e sindikatës arsimit, është Zotja Rian Pera i cili edhe gjatë ditës e sotë në një përnëndësim për medjat, ka bërë me dje që arsimtarët po arsimtarëve po ështërot presion. Sigurisht që në këto takime që po fillojnë, le themi të kemi në prakë fushatës, po përdoren, po thiren e takime me dëshirë, po pa për dëshirë, po përfshitë shkodra në këto vorbulën e presionëve, në gjukimin të Ne kemi reaguar dhe kemi reaguar politikisht me konferencë shtypi, kemi reaguar dhe në gjatë mundësive që është dhe në kontakt me me publikun me në përmjet medijave të ndryshme edhe me rrjetet sociale që Shkodra vazhdon të jetë në fokusin dhe arsimin e Shkodrës në fokusin e e qeverisë Rama. Ne nuk na ka ardhur, nuk na ka ardhur mirë, absolutisht na vjen keq Uh, një armat shumë e nërume, si, si që është armata e mësusëve, bërë një diferencimi tjilë, si që për bëhet, bërë të uh, them, darka e, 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 e vitit ri, dhe uh, fëtohet vetëm uh, mësusë të majtë, vjen uh, Ministrë e Arsimit, dhe fëtohet në takim me Ministrë e Arsimit vetëm mësusë të majtë, ose pejlam pasaj për emrimet, që emrimet janë totalisht politike, e shkel, ajo, portali, rezultate i portali të mësus për Shqipërinë, nuk janë marë ata që kanë fituar realisht, alisht, janë marë militantë, gjitha këto, ne në shqetsojnë, kanë shqetsu sindikate, në shqetësojnë vetë mësuset, edhe vetë kolegët e majtë, venë vështërsi me kolegët e djasë. në fundë funit, mësusi nuk është si një pjesë tjetër administratës, Militan. ku militant që ti mund të levizishmu, mësusi mjekë, këta janë disa profesione që nuk duhet prekër dhe nuk duhet fyrë qoftë mjeku që më rëndë shënërin tonë, qoftë mësusi që përgatit ardhën e, e venet, përgatit fëmit, ta janë pa për dhe nuk mund të fyrë në këtë mënyrë. Teoria po i fyrë. Teoria vazhdojnë të i Dhe po fyrë në e atyre që ne faktikisht du të kërinomi, atyre që ne kanë mësu ne, kanë mësu o mu, ju, gjithëve, po fyrë në pse? Ka sa vjetë që nuk jepet ajo paga 13 ku qeveria djath, qeveria berishe, jo ka dhanë gjithmonë. Dhe qëfar banë, shkojnë në këshilë i ministra, mërë një venim e thotë, në mars sot unë të rrisë pagen, kur logaritit ajo pagë, ajo rritje, është që sharaken krasim me pagën i 13 që është nalë gjitha të vite. Po pëse pikrisë mars, Se pikrisë në praktë fushas elektorale, në mënyrë moderne ti i të me ble vote atyre. Po mund të mund të blejsh vote një fukarajt, po e, një mësu se fyrën kur mund është me blej vote këtë mënyrë. Mëndoni mm -hmm. Më që do tjenë, gjithë gjith, të do tjenë pjesë ndikuese në, në rezultate? Absolutisht. Absolutisht e, ka një diçka kur munohesh, kur e, kur munohesh me forcë me punu diçka dhe kujt i jep ti jep rezultatin e kundër të asaj që pret. Edhe, edhe edhe një fëmijë nëse edhe fëmijë që e kemi në shtëpi nëse do të imponohesh me diçka me pa tjetër si prin, e, e, mos bini ati e, do jetë absolutisht me malë, do jetë e, e që mund të filloj edhe të thuj pjatat në përshpi në mënyrë, mënyrë demonstrative që, që të të shpallë atë protestën e tij. Nga ana tjetër në Shkodra po kalon edhe me një periudhë të vështirë duke mos marrë realizimin e atyre çfarë ju kanë premtuar dhe mshpërblimet. Ata e, uh, kanë kërcënuar për veshë të tjera dhe me bojkotim të zgjedhjeve. Do të sjell kjo ndoshta për pasoja në fund fundit edhe për Partinë Demokratike sepse në, në bazë të rezultateve nuk janë pak, janë të paktën 13000 uh, banorë. Uh, unë nuk uh, do thoshe që, që është një zilë e duhun praktisja e zilëve. Pikërështë është momenti maj duhun për të marrë uh, vetë fatet e vetë ndorë, se në që se praktisit zilët, ata e japin mundësi edhe fërim pak ma shumë, pikërështë asaj qeverije që i distancojnë nga pjesët e tjera të rubrikës. Uh, zorat për mjëdura, për hirë vërtes ju këna me borç ne si qeverje djathë, nga 100% të damëve të shkaktura në bujësi, ne kemi arrit, Jë. që të damë shpërblej në masën prej 49%. 51% ka me pa pagu. Para ma, ka një vendim të ministrave, që thotë që prej kaç lekësh, nga 49% që është danë ngellet edhe kaq, dhe këtë duhet tja pagu i qeveria pasarë, dhe pse, kur një qeveri vjen pushtet, jo që gjithë gjithë fillën pikërish nga momenti që ka ardhe në pushtet. Si të drejtat, ashtu dhe dëtërimet të merën për sipër. Dhe nuk ishte që se pikëri shkodrën, të ndaj për gjitha zonët tjere të përmytarë të rubriks. Këtu vjen për sëri në dukje, në plan të parë, a i inadi dhe që ka, inadi që ofte elektoral, edhe politikë që ka kërëministeri Rama me, me shkodrën. Unë këtyre njerëzve jo bajthire që duhet marrin pjesë votime, jo duhet marrin pjesë votime, po duhet marrin pjesë që me datën 18 shkurt në protest, e, sepse me 18 shkurt u menoj që do të caktohet fati i datës 18 jeshorë, partijet demokratike. Këta duke përveç fakti që kemi njoftë si dëtërim që po, dhe kemi njoftë në përmjet një dhe këmeje, pretendimet e mazhorancës që nuk kanë dokumenta i kena helposh duke ju vund dispozicion të gjithë dërmëndacionin këtyre familjarve, për i familjarve të tynë, kena ba një dhe miratua, konceptu dhe miratua një rezolut në këshillin bashkjak, ku jemi dërituë e qeverisë që të marë në konsiderat kërkisa e këtë një njërzë, i kena pështet në e, protesta e tynë dhe kaqë është mundësia për momentin. Nëse ne vim pështet, jo në kam shumë besim shumë malë, me njëherë të pjesë e metur do ju dam shumë dhejet. Pra ne duhet marrë në pjesë, pra tesë edhe mos, mos të e, neglizhojnë, duke e, ba presjore tila, që shkojnë faktikisht, që nuk marrë pjesë në votime, shkojnë faktikisht në avorte e dhejramës dhe ilumetës. Në fakt, zoti Qova ju edhe me këtë doja që ta përmbyllim me apelin apo le themi thirjen që e, u bë qëvetarve për të marrë pjesë në protestin e, e të të mëdhjet shkurtit, një protest e cilat pakten në, në gjukimin e partijës demokratikit do tjetë për te smajtës edhe djatës, apo jo? Absolutisht me 13 të të shkurt është partjit e mëratike, është djatër që organizën, por janë të fëtuar të gjitha shtresa sociale që janë prekur nga kjo këtë qeverisje. Zhdo përson, zhdo qytetarë që ndjenë vetën ma keqë se për para 4 vjetës, që ndjetë ma i pasigur, që ndjetë ma i varëfër, që ndjetë ma i keqë trajtuar, e ftoj që të mare pjesë me datën 13 shkurt në Iran. Ata që ndjenë që janë ma mirë se para 4 vjetës, absolutisht do ju kërkoshe që në asim njërë të mos vinë, por jem prap i binë nëse janë aqë pak, ta kam frikë se vetëm në dy me kishtat e dorës mund të përmledhem. Pra janë vetëm pushtetarët dhe ata pushtetarë, se nuk mund që me pushtetar një administrator të thjesht, ata pushtetarë që kanë dorë tenderat, kanë dorë levizjen e, e organizimë dhe levizjen e, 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 e fondeve, fondeve publike. Um, Si që thash edhe që pari, me datë dhe 15 ditë në Merkur do kemi edhe Zotin Basha në Shkoder, do takoj biznesmenet, do takoj edhe rinin, dhe jam i binën që do përcidhë një mesaj të fuqishëm për datën të të me shkoder. Do të jetë do jet një takimi hapur, që do të thotë, do të ketë mundësi të takojnë atë të cilët? Do të jetë një takimi hapur, do jetë një uh, takimi do filloj tek bizneset, tek uh -huh, peskacit të saati, dhe do vazhdoj komplet gjithë rrugës, do një takim që do ke mundësi të gjithë qytetarët të takon dhe të shprejnë me një minë e tyre, qofë për situatën, qofë për protestën, apo gjithdoj gjatë që ata menon që duhet të transmitua, kërëtarit të pozitës dhe kërëminisë të tashën Shqipërisë. Unë të falendore shumë që ishi pranishim në studion time, duke të ruar suksese jo vetëm në fazën rënsishme që po vjenë në prakt fushatës elektorale, por duke ruar vërte që të kemi të pakte një një qeverisi e cila të që vërtet të mëritojnë shqiptaret? Unë ju falenderoj shumë për mundësi që më dhatë që të komunikoj me të lëshiku të ujë. Të da kemi qënë me kryetarin e partisë demokratike dhe ga shkodur, Zotin Ramiz Qobaj, për edhe 60-10 minuta duke diskutuar jo vetëm ato që farë pëndodhë në Shqipëri e kryesisht në qarkën shkodur, për duke ju bërë edhe një ftesë të gjithju dhe gjitha tyre cilët janë të pak në aqër me këtë qëvërisje me datën të të shkurt, protesta e opozitës e cilët do të organizohet në Tiranë e thonë protestë organizuar nga opozita, për me kauzën e për të i të majtës dhe djatës, duke përfshirë gjithat dhe cilët janë të pak nashru nga kjo qeverisi. Unë një falenderoj gjithë që keni zhjithur të nëndisht një ritransmitimi këte emisioni do tjetë sërish nesër në, në orën 12.30 minuta, ndërsa për gjithë që keni humbur mund të nëndisht edhe në përmjet rjetëve sociale e nga në tjetër edhe në adresin YouTube të televizionit Rozafa. Dukuruar dhe ju falenderoj, sigurisht uroj që të keni një aftë kënshme për gjithë